gjendje në shkollë, se cila nuk është as pak e mirë, duke fillu peqatis, që vazhdimisht ku ka të reshura pik, mande instalimet elektrike, bankat, karikat, disa prej dritare më renda në përklasa duhet të hapën me vida, do më thonë, shkolla nuk i përcan asë kushtet elementare. Për mësim, për mirë qenje në fëmive. Ne kemi dërguar disa herë kërkesa në komunë që nga viti kaluar, kur ka vërshimet, ka pas dame nga vërshimet, pas njëherë nuk kemi marë përgjigje që të bisedojmë se qka të veprojmë për regullimin e mjedisit për fëmi, që të përmisohen kushtet që ata të mbajnë se.